Problemi kryesor i qytetarëve të Tiranës është kosto e lartë e jetës. Pa diskutim, këtë nuk e diskuton as. Problemi i dytë që nxjerrin qytetarët e Tiranës është abuzimi me fondet publike. Edhe kjo, hajde marrim tash çfarë do të thotë transporti publik falas ka drejtë. T'lutem që mos jetë një premtim si premtim. Nëse do ishte mirë që kush ka një makinë llogaritëse të shtëpia, çdo celular ka një makinë llogaritëse. Kështu që ti bajon vetëm thuj shifrat. Ne kemi marr vitin me udhëtimet më të larta që ka pas gjatë qeverisës pushtetit vendor të kryetarit të detyrë, që është viti 2019. Pra para pandemisë ishte numri më të lartë. Gjatë të vitit deklaruara të shitura 28.666.000 bileta. 28.666.000. Që ne dim që kostoja është 400 lek të vjetra ose 20 lek të reja. Po i bëj llogaritme të reja sepse ne jemi, duhet jemi dhe zyrtar. Atëherë këtu me lek të reja mua më del po ta shumëzosh me 40 miliard e 146 milion e 640.000 lek. Po të kthehet në euro kjo shifër, nuk e kam thyrë sa i bie. Del 9.97 milion euro. 97 milion euro. Po, çfarë kështu? Përveç biletave? Po, ka dhe abone. Okej. Okay. Gjatë 2019-s janë shit 490.000 po? E 546 abone. Që kanë një vlerë çdo abone 1600 lekë të reja. Her 1600 lekë të reja. Baras i bie 784.873.600 lek. Eksakt. Në pra, euro, në euro ke bien 6.82 milion euro. Po ti mbledhësh? Po. Shumë e thjesht mbledhësh 9.97 e 6.82 i bien 16.8 milion euro. 16.8 milion euro. Deri këtu jeni dakord? Po. Buxheti i Bashkisë Tiranë është 246 milion euro. Sa? 246 milion euro pa asnjë kokrën e ndihmës nga kush tjetër, vetëm buxhet i Bashkisë Tiranë. Po, ç'a jep qeveria po buxheti Bashkisë Tiranë. 246 milion euro. Në vit? Në vit. 1 miliard euro për 4 vjet? Edhe më shumë. Edhe më shumë se kjo është shifër që ka tendencën vit pas viti më urrit. Po ta pjestosh 16.8 po me 246 milion, po do dali 6.8% e buxhetit bashkisë. Për kaq bëhet fjalë. As 7% e buxhetit bashkisë. Që kujdes. Ky fond sot është aty, por nuk vjen, merret nga xhepi jon forma e taksave të ndryshme, por nuk kthehet tek në formë shërbimesh. 6.8% e buxhetit. Aq është. Pra aq bëhet fjalë. 7, pra, me më pak se 7% të buxhetit jep mundësi krejtësisht realizueshme të Tiranës, krejtësisht realizueshme të udhtojnë falas. Absolutisht dhe paraja që ato paguajnë në formë taksash, sepse kjo është, ajo nuk është se mbin autobus. Po. Pra, paratë që janë paguar në formë taksash, i kthehen mbrapsht përdoruesve transportit publik në formën e udhëtimit falas. Pra nuk është se paratë mbin pemë, pavarësisht që ka bëj 1 milion pemë, nuk mbin paratë aty, se përndryshe do t'i kishte mjell me vërtet. Po mirë, pse thonë këta që nuk bëhet? Pse thonë që nuk bëhet? Sepse ka një problem shumë të madh, që ata i ka kap një smundje që ismet që unë i quaj smundja gjashtët. Çdo lloj shifre ata duan ta abuzojnë.